10 milion shqiptarë që do donin sot ishim këtu në sallë për t'ju bërë juve një pyetje. Sepse të kalojmë ke emrat, unë jam dakord shumë me arsyetimin tuaj dhe askush nga ne nuk mund gjykoj juve se ju përpiqeni të merrni më të mirët për të nderuar Shqipërinë dhe veten tuaj. Mirpo ka disa gjëra që nuk shkojnë te kjo listë, ndon dhe këtë nuk e them unë, po e thon dhe gjithë kolegët tu dhe gjithë ato 10 milion shqiptar jashtë. Sepse mungon Cikalleshi, mungon Uzuni, mungon Kejdi Bare, mungon Alen Sheri, që në respekt të kampionatit shqiptar, që përfaqëson që Shqipëria ka një kampionat shqiptar që shkon atje, Alen Sheri duke fituar dhe kupën dhe kampionatin, do t'ishte pa tjetër aty i ftuar. Ju e pat vetë një shpëtim alla Neuer që bërje irë. Në një rast që pati me Partizanin. Pra, a është kjo listë definitive dhe pse keni marrë 27, për shembull, pse nuk keni marrë 26 që në fillim? Faleminderit, mister. E questa è una lista definitiva perché 27 e no 26 e poi lui ha detto qualcosa di cioè non tutti come 10 milioni di albanesi che ci seguono che vogliono fare delle domande, ma credo che c'è qualcosa che non va. Pensa lui in questa lista perché mancano giocatori come Cicalesci, come Zuni, come Paz, manca anche un giocatore forse come Sherry, il portiere delle Gnate, che ha vinto il campionato, ha vinto anche la Coppa con le Gnate, e forse in merito, cioè dando il merito al campionato albanese, lui meritava di essere qui, se l'avete visto anche ieri, ha fatto una buona partita, ha giocato molto bene, ormai non ha dato un chance. Ma guarda, la risposta l'ho dato, io volevo portare 35, è vero che c'è calciatori che meritano esserci qui, ma io non posso portare, la UEFA mi dice 26, faccio qualcun cambiamento e qualcuno di là anche meritano andare là, è la vita, è mica facile da fare, come l'ho detto, noi abbiamo studiato il calciatore a livello individuale, collettivo, caratteristica, l'avversario, il scenario che andiamo a trovare in europeo, mica semplice, mica facile, poi in base a tutto quello abbiamo scelto quello lì, ma certamente noi abbiamo 7, 8, 10 calciatori in più in grado anche di entrare, in questo momento abbiamo fatto questa scelta. Ma come l'ho detto, noi dobbiamo portare 26, abbiamo 27 e dopo la definitiva vediamo, ancora abbiamo 15 giorni di allenamento, di meno anche per fare la lista che il 7 sera dopo il secondo amichevole. Mi dispiace, come l'ho detto, per tanti calciatori, noi siamo tutti allenatori in difficoltà, vogliamo portare tanti, ma per la regola sono 26, purtroppo è così, e noi ci abbiamo la fiducia in questo 27 që abbiamo li. Pra ne kemi besim të këtë grupë për 20 letarë që kemi zjedhur. Sigurisht shumë përgjigjen paka shumë e dhash, do doja të kisha dhe 35 letarë, për faktikisht është pa mundur, pa tjetër që ka letarë që e meritojnë për te kësa emrash, ka letarë që e meritojnë tjenë komtare, letarë shumë të mirë, cilët ne njohëm, i kemi vëzhguar, por UEFA ka një regullë që thotë ti mund marrësh deri në 26 letarë. Kjo është jeta, nuk është as pak e letë për mua si trener të bëj këto zgjidhje, por kjo është detyra ime. Ne kemi studiuar, sigurisht letarët, në detajen, gjithë të kohë, kemi studiuar edhe rivalet dhe zgjidhjet janë bërë pikërisht në bazë të kësaj pune, të kësaj analize, dhe prandaj ne dolem me këto zgjedhje. Sigurisht mund të ketë 7, 8, 10 letarë që meritojnë realisht, që janë jashtë sa liste, por që meritojnë të jenë, por në fundit ne duhet bëjmë zgjedhje dhe duhet kemi vendosur të shkojmë me 27 letarë, kemi 15 ditë gati stërvitje, deri në ndeshjen e parë, kemi edhe ndeshjet miqësore, ku do të provojmë sigurisht shumë letarë, jam i keqardhur patjetër që mungojnë disa emra, por kjo është detyra e një treneri. Përshëndetje, mister. Shohim që është Armando Broja dhe për te i gjithë kualitetit që disponon ai. A kanë patur rëndësinë zgjedhjen tuaj fakti që nuk ka luajtur fare me ekipin e tij dhe
Në aq pak sa mundet ta shohësh, sepse prezencat e Brojës me ju kanë qenë pothuajse me pikatore. Në kaq pak kohë, kaq i madh është kualiteti i këtij lojtari sa për të lënë një si Uzuni jashtë?